Tu në këtë ishë repartë të Ministrisë Mbrojtis, që tashma është prone Ministrisë Brenshme, konkretisht për emergjensa civile, të ngrijet një qendër rajonale, multifunkcionale, për shurje në zjarëve në pyje, për ngritje në një skuadrile helikopterësh, për trajnime, për evakuimin dhe trajtimin e banorve nga zonat e përmbytur apo zonave të prekur nga emergjensat të të ndryshme. Mendohet që të filloj duk, që nga viti 2017 investimet të pjeshme, sëpse do të, do të investohet pjesë-pjesë, dhe mendohet që dherin vitin 2022 të përfundoj një projekt me një financim rrëth 50 milion euro, duke patë parasyshtu investimet në ndërtim, restaurim, rrëthim, ngritja e qendrës helikopterve, bashkë me helikopteret, pra në tërsi shkon rrëth 50 milion euro. Kjo ishte deklarata bërë një vit me parë nga kreju i përgjithë shëmi emergjensave civile shëmë si Prenqi. Në pranin e homologve atë të Kosovës dhe Macedonis, Prenqi deklaroj se brenda harkut kohor të katër viteve në ishë repartin ushtarak të Rencit do të ngrihet qëndra rajonale emergjensave civile me një investim prej 50 milion eurosh. Sot një vit pas prezentimit të ati projekti, kërë repart jo vetë mu lasi që pa mbrojtje, por po degradohet edhe më shumë për shkak se vionë, marja tullave nga murët mbrojtse, dhe dëmtimi mjedisit për rëth, me të gjitha format, i shërë parti ushtarak i rencit, prone ushtëris shqiptare po vion të shkatrohe dit pas dite, madje me hapa të shpet, godinat e shkatruara, i në gjaj një zonët të sapo dal nga lufta, nga projekti ambicioz, kyre part po shkon drejt shkatrimi të pak thueshëm, e që do të riste kostën e ndërhyrjes për shtetin. Investimi do të kryhet në koordinim mes Shqipëris, Kosovës dhe Macedonisë, por që pritet të tishtohen edhe Malizije, Bosni, Hercegovina si dhe me mbështetin e ambasadës Amerikane e Natos. Tereni që dikur shërbe u për ushtrin, sot i shkatruar nga faktori kohë dhe dora njërjut, i ka kaluar në përëndësi Ministrisë e Brendshme dhe drejtuesit e emergjensave civile të këtyre shteteve, përfacuës të ambasadës Amerikane dhe prefekti Radovani, një vit me pari inspektuan nga afer terenin. Kjo që ndër është mënduar që të jetë multifunkcionale dhe për herë të parë, do të sjellë ndërhyrje të specializuara dhe me mjetët që sot shtetet tona nuk i disponojnë.